Një tjetër aksident tragjik për gjak rrugët e vendit, burri 69 vjeçar dhe nusja djalit të tij goditen për vdekje në golem nga një makinë plagoset fëmia 8 vjeç. Operacioni ndërkombëtar i monitorimit nuk do të apelojë ndërprerjen e vettingut për Adriatik Llallën, por gjetjet e dyshimta mund të hetohen nga prokuroria. Replika në distancë mes Ramës dhe Bashës për ndihmën ekonomike, kryeministri flet për abuzime të mëdha, lideri i opozitës e akuzon për thellim të varfërisë. Shefi i diplomacisë greke Nikos Kocias e quan të papërfunduar marrëveshjen për kufirin detar, nuk i kemi falur Shqipërisë asnjë ishull në veri të Korfusit. I ftohti siberian bërin të dielën në Shqipëri, ulje temperaturash dhe dëbor në të gjithë vendin, mot i keq përfshin edhe Ballkanin, viktima e parë në Kroaci. Mirdita, zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 këtu në ekranin e Vizion Plus. Nuk ndalen tragjedit në rrugë. Një 69 vjeçar nga golemi dhe nusja djalit të tij humbën jetën mëngjesin e kësaj të shtune pasi u goditën nga një makinë që po lëvizte me shpejtësi të lartë. Nga përplasja fort mbeti plagosur rënd edhe fëmia 8 vjeçar që ndodhej me ta. Policia sqaroi se shoferi që ishte pa patent humbi kontrollin për shkak të lëvizjes tej normave të lejuara. Një tjetër aksident tragjik i mori jetën 2 personave, ndërsa në gjendje të rëndë ndodhet një fëmijë. Ngjarja ndodhi mëngjesin e kësaj të shtune në kavaj pranë zonës së njohur si Mali i Robit, kur një makinë humbi kontrollin dhe përplasi njerëzit të cilët ndodheshin në krah të saj. Sipas policisë, viktimat e aksidentit mbetën vjeri dhe nusja Xhemale Edlira Pisku, 69 dhe 34 vjeç, ndërsa nga përplasja u plagos rënd fëmia 8 vjeçari Edlira Piskut. Automjeti tip Toyota Corolla, i cili drejtoi nga 40 vjeçari Alil Koka, humbi kontrollin dhe përplasi komsorët. Në makinë ndodhej dhe 30 vjeçaria Ilda Paroj, e cila u raportua fillimisht nga policia si drejtuese. Ky është aksidenti i tretë i rënd pas atij të fundjavës së shkuar në Velipoj, ku tragjedia rrugore shuajti familjen Preka. 2 makina u përplasën me njëra tjetrën duke lënë 4 viktima, baban dhe 3 fëmijët e tij, ndërsa gruaja ndodhet prej një jave në spital në gjendje të rëndë. Pas tragjedisë së Velipojës, një tjetër aksident i mori jetën 2 personave në Maminas. 23 vjeçaria Elena Abdillari kthehej nga porti i Durrësit me një taksi kur një makinë tip Benz i goditi nga pas. Ngjarja ndodhi më 22 shkurt, ndërsa përplasja me bordurat e rrugës ishte fatale për 23 vjeçaren dhe drejtuesin e taksisë. Për aksidentin policia është vënë në kërkim të Fatjon Zhaporias, ndërsa dyshohet se ai goditi qëllimisht taksin ku udhëtonte Ereja Abdillari. Me një bilanc prej 8 viktimash brenda 2 javëve të muajit shkurt, shifrat e aksidenteve vijojnë të jenë alarmante, ndërsa në janar nga aksidentet rrugore humbën jetën 13 persona. Pas shtimit të numrit të aksidenteve rrugore, policia ngriti disa pika kontrolli në kryeqytet dhe në autostradën Tiranë-Durrës. Gjatë kontrolleve u ndalua një makinë tip BMW X6, e cila lëvizte me shpejtësi 197 km/h. Në zonën e Unazës së Re, një tjetër drejtues rezultoi mbi normat e lejuara të përdorimit të alkoolit, ndërsa në Don Bosco, një tjetër vijonte të lëvizte me makinë edhe pse kishte 13 gjoba të pashlyera, ishte pa kontroll teknik, pa siguracion dhe me leje qarkullimit të bllokuar. Veç kësaj, sipas policisë rrugore, i drejtonte mjetin dhe në ndikimin e alkoolit. Dalemi në të tjera zhvillime, operacionin ndërkombëtar i monitorimit do të apelojë ndërprerjen e vettingut për ish prokurorin e përgjithshëm Adriatik Llalla, por në një përgjigje zyrtare për Vizion Plus tekstohet se çdo shkelje apo abuzim që mund të vëret nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit mund të hetohet në kanale të tjera, ashtu siç e parashikon legjislacioni shqiptar. Vendimet e Komisionit Pavarur të Kualifikimit për të ndërprerë procesin e vettingut duket se nuk do të apelohen, të paktën një nga operacioni ndërkombëtar i monitorimit. Vizion Plus ju drejtues zyrtarisht ONM-s për të mësuar nëse do të vejë në lëvizje mekanizmat e apelimit për rastin e ish prokurorit përgjithshëm Adriatik Llalla, duke vënë në dukje se Komisioni Pavarur i Kualifikimit ende nuk ka zbardhur arsyet për ndërprerjen e procesit të rivlerësimit për ish antarin e gjykatës kushtetuese Besnik Imeraj e ish kryeprokurorin Adriatik Llalla. Operacionin ndërkombëtar i monitorimit thekson se qëllimi i ligjit vettingut është vetëm një,
Siç parashikohet në nenin 1 të ligjit të vettingut, të garantojë funksionimin e duhur të shtetit të së drejtës dhe pavarësinë e vërtetë të sistemit të drejtësisë. Për këtë arsye, procesi synon të pastrojë sistemin nga magjistratë që nuk përmbushin standardet e detyrës së tyre. Sipas ndërkombëtarëve që po asistojnë procesin e vettingut, ekzistojnë të gjitha mundësitë që shkeljet e ligjit të hetohen. Nëse sjellja e secilit ngre dyshime për shkelje të ligjit, dokumentet respektive mund të ndiqen nëpërmjet kanaleve të duhura, siç parashikohet në legjislacionin shqiptar. Ligji për vettingun parashikon që prokurorët e gjyqtarët, të cilët do t'i jepnin dorëheqjen deri në pranverën e vitit kaluar, do t'i shpëtonin vettingut. Por në atë kohë, institucionet që do të bënin rivlerësimin ende nuk ishin ngritur e vetëm 3 gjyqtarë dhe 1 prokuror vendosën të largoheshin nga detyra. Pas ngritjes së institucioneve të vettingut, Unioni i Gjyqtarëve ju drejtuar gjykatës kushtetuese duke kërkuar ndryshimin e ligjit, në mënyrë që procesi i vettingut të ndërpritej sapo të jepej dorëheqja pa kufizim kohor. Në një vendim jo të zakonshëm, kushtetuesja e rrëzoi kërkesën e tyre, por në arsyetimin e vendimit sanksionoi ndërprerjen e vettingut në momentin e dorëheqjes. Ky arsyetim deri më tani ka patur efekt mbi ish antarin e gjykatës kushtetuese Besniki Meraj e ish prokurorin e përgjithshëm Adriatik Llalla, për të cilët procesi i rivlerësimit është ndërprer sapo dhanë dorëheqjen. Në pritje të zbardhjes së vendimit të Komisionit Pavarur të Kualifikimit për Besniki Meraj dhe Adriatik Llallën, pyetja që ngrihet është a do t'i drejtohet prokurorisë ky institucion nëse ka konstatuar shkelje të ligjit apo jo. Përjashtimi nga ndihma ekonomike sipas kryeministrit Rama është bërë për shkak të abuzimeve të shumta. Nga Berati, shefi i qeverisë sqaroi se 70% e njerëzve të larguar nga skema ishin të aftë për punë, por kanë refuzuar. Nga Berati, kryeministri Rama ka mbrojtur skemën e shpërndarjes së ndihmës ekonomike për të cilën ka pasur akuzat forta nga opozita. Gjatë takimit me drejtues të administratës vendore, Rama ka sqaruar se 70% e personave në skemë ishin nga 24 deri në 45 vjeç, që janë në gjendje të punojnë pa marrë ndihmë nga shteti. Këta pastaj, dje me burra, që duan ndihmë ekonomike, le të shkojnë të marrin rrugët e protestave, edhe le të paguen nga organizatorët e protestave. Ne ndihmë ekonomike për këta nuk kemi. Këta t'i japin, t'i grahin punës, ose le t'i grahin protestave, se kjo histori duhet mbaroj një herë mirë tu. Shefi ekzekutivit Rama ka sqaruar se në Berat janë përjashtuar 404 familje, por janë përfshirë në skem 808 familje të reja që nuk përfitonin pa drejtësisht më herët. Ndihma ekonomike adreson varfrin e thellë. Nuk adreson varfrin që vjen nga pasiviteti, nga mungesa e vullnetit dhe dëshirës për të punuar. Më pas, gjatë një takimi me qytetarët e Beratit për problematikën e guroreve, kryeministri premtoi se çdo biznes në këtë fushë duhet të rihabilitojë ambientin ku punon. Nëse këta nuk do të përgjigjen për rihabilitimin, do nënshkruaj kallëzimin penal. Dhe bashkë me ju do shkojnë në prokurori dhe në gjykat që këta të shkojnë burg. Rehabilitimi do të nisë sipas kryeministrit nga Kruja, ku është bërë një masakër mjedisore. Por Lulzim Basha i quan gënjeshtra deklaratat e Ramës në Berat. Lideri i opozitës reagoi për çështjen e ndihmës ekonomike, duke theksuar se qeveria thelloi varfërinë për mira familje, ndërkohë që vijon të harxhoj miliona për komoditetet e saj. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka replikuar menjëherë me kryeministrin Edi Rama për çështjen e rreth 20.000 familjeve që janë përjashtuar nga skema e ndihmës ekonomike. Basha ka hedhur poshtë idenë e liderit të mazhorancës se qytetarët refuzojnë të punojnë për 35.000 lek e preferojnë të marrin 5.000 lek nga shteti. A ka shqiptar që beson? A ka gazetar, njerit medias, sipërmarrës, të pa punë që e beson këtë gënjeshtër të trash të Edi Rama? Sigurisht askush nuk e beson. Pse e bën këtë gënjeshtër? Për t'i shpëtuar një fakti të dhimbshëm dhe një përgjegjësie që është kryekput e Edi Ramës. E para, nuk ka vende pune. Ekonomia është në krizë. Lideri i opozitës vuri në duke se gjatë qëndrimit në Berat, kryeministri nuk gjeti guximin të vizitojë një familje të cilës i është hequr ndihma ekonomike. Ai theksoi se fondet për të ardhur në ndihmë shqiptarëve ekzistojnë. Bëni një llogari thjeshtë. Në Berat, këto 48 orë, shpura qeveritare
me dieta, me shpenzime, me dreka, me darka, me hotel, me punonjësit e gardës që zhvendosen masivisht sa herë lëviz kryeministri, kanë shpenzuar mjaftueshëm para për të paguar ndihmën ekonomike për të gjitha familjet e hequra në mënyrë abuzive në qarkun e Beratit. Sipas Bashës, përgjegjësi vetëm për gjendjen e vështirë të këtyre familjeve është vetëm kryeministri Edi Rama. E mbani mend para 5 vitesh dhe prap para një viti si tha, më punësoni që t'ju punësoj. E pra qytetarët e Beratit dhe të gjithë Shqipërisë, keni punësuar një parazit dhe një hajdut. Në datën 15 mars, Rama dhe Basha do të përballen në parlament për çështjen e ndihmës ekonomike, në një debat që është parashikuar të zgjasë 9 orë. I vënë në qendër të kritikave nga opozita, shefi diplomacisë greke Nikos Kocias hodhi poshtë akuzat për arritjen e marrëveshjes së kufirit detar me Shqipërinë. Ai sqaroi se bisedimet janë në proces dhe se Athina nuk do të falë asnjë nga ishujt në veri të Korfusit. Ministri i Punëve të Jashtme i Greqisë Nikos Kocias në një intervistë mëngjesin e sotëm në programin e parë të radios shtetërore RT ka folur për marrëveshjen e detit me Shqipërinë. Megjithse në fokus të intervistës ishin takimet e kryeministrit Tsipras në Bruksel në lidhje me çështjet e nxehta të politikës së jashtme, si incidentet me Turqinë dhe emri i Maqedonisë, kryediplomati grek nisi intervistën e tij pa u pyetur për Shqipërinë dhe marrëveshjen e detit mes dy vendeve. Marrëveshja e detit me Shqipërinë nuk ka përfunduar ende, është në proces. Në Shqipëri, presidenti i Republikës duhet të japë autorizimin. Sapo të japë autorizimin presidenti shqiptar, unë do të jap të gjitha detajet e marrëveshjes. Është fantazi e Partisë Demokracia e Re. Deputetët e kësaj partie më akuzojnë për dhënien e ishujve në veri të Korfuzit. Nuk është as pak e vërtet. Më akuzojnë njerëz të cilët nuk janë të përgjegjshëm dhe nuk janë as pak serioz. Duhet të jenë më serioz në punën e tyre. Jam shumë i nevrikosur nga këto akuza. Ne kërkojmë më shumë seriozitet dhe përgjegjshmëri. Ditët e fundit, deputetët të Partisë Demokracia e Re kanë kërkuar sqarime nga Kocias në lidhje me përmbajtjen dhe transparencën e marrëveshjes së detit me Shqipërinë. Pasi kryediplomati grek bëri këto sqarime, ai vazhdoi intervistën e fokusuar tek Turqia dhe emri i Maqedonisë. Ai theksoi se Turqia ka kaluar çdo kufi ligjor të së drejtës ndërkombëtare, ndërsa për çështjen e emrit me Maqedoninë u shpreh se praktika e çështjes së emrit i ka kaluar kryeministrit Tsipras dhe në muajin mars ministri i jashtëm grek do të vizitojë Shkupin, ku do të paraqes draft marrëveshjen për këtë çështje. Qindra njerëz u mblodhën në mesditën e së shtunës në hyrje të bllokut të ambasadave në Tiranë, një protestë për marrëveshjen që pritet të nënshkruhet mes Shqipërisë dhe Greqisë. Drejtues të shoqatës Qamëria të Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, si dhe qytetar, kërkuan që të bëhet transparent mbi marrëveshjen që do të nënshkruhet. Ndërkaq, Shpëtim Idrisi, kryetari i PD-s, u shpreh se ata nuk kërkojnë ndryshim kufish, por një ndjesë publike nga pala greke, po ashtu kërkuan nga pala shqiptare që të mos negociojë për heqjen e termit Qamëri, pasi një gjë e tillë do të ishte e papranueshme. Mazhoranca qeveritare dhe LDK arrin marrëveshjen për demarkacionin me Malin e Zi, por shumicës i duhen edhe votat serbe për miratimin e projektligjit. Shqipëria do të përfshihet nga një i ftohtë ekstrem që pritet të vijojë deri në ditët e para të marsit. Sinoptikanët parashikojnë rreshje dëbore në pothuajse gjithë vendin, përfshirë edhe Tiranën. Muaji i fundit i dimrit do të mbyllet me dita acarta. Vala e të ftohtit që ka përfshirë të gjithë Europën do të preke edhe vendin tonë. Sinoptikanët parashikojnë jo vetëm temperatura të ulta disa gradë nën zero, por edhe rreshje dëbore në pjesën më të madhe të territorit të vendit. Ndryshimet pritet të nisin ditën e diel. Pra, kryesisht gjatë natës dhe mëngjesin e së dielës, vala e të ftohtit ose më saktë periferia e valës së të ftohtit prek edhe veriun e Shqipërisë, ndërkohë që do të ndihet akoma më tepër gjatë ditës dhe mbrëmjen e së dielës në pjesën më të madhe të territorit shqiptar, ndërsa nga e hëna dhe në vijim deri në fund të shkurtit, por edhe ditët e para të marsit, parashikoj që vala e të ftohtit të qëndrojë në territorin shqiptar, duke gjeneruar gjatë të dielës, të hënës dhe më pak të martën rreshje shiu e dëbore në pjesën më të madhe të Shqipërisë. Kjo valë e të ftohtit siberian do të mbajë të mbërthyer Shqipërinë deri në ditët e para të marsit. E mërkura dhe e njëjtja parashikojnë ditët më të ftohta, ku temperaturat pritet të zbresin në -8 gradë Celsius në zonat veriore, e po ashtu vlera negative do të shënohen edhe në zonat e ulta. Nuk përjashtohet mundësia e rreshjeve të dëborës edhe në Tiranë. Vetëm zonat veriore do të shënojnë temperatura kaq të ulta,
ndërsa pjesa tjetër e territorit temperatura disi më të ulta se sa tip piket e stinës së dimrit. Këtë herë rreshtet e dëborës rrezikojnë edhe disa qytete të zonës së ulët. Kjo pritet gjatë natës së të dielës dhe mëngjesit të së hënës. Ndryshe nga karakteristika e tij, shkurti i këtij viti shënoi temperatura më të larta se normalja, si dhe u regjistrua një sasi e madhe rreshjesh, 30% më shumë se norma. Rreshje masive dëbore mbuluan Kroacinë si dhe vendet të tjera të Ballkanit, ndërsa temperaturat u ulën ndjeshëm. Një moshuar humbi jetën, ndërkohë që shumë rrugë bllokuan, duke vështirësuar qarkullimin, sidomos në zonat malore. I ftohti që ka përfshirë disa vende të Ballkanit ka shënuar edhe viktimën e parë. Një 86 vjeçar është gjetur i vdekur në oborin e shtëpisë së tij në Kroaci. Ai dyshohet se humbi jetën teksa ishte duke pastruar borën. Rreshjet e shumta, ngrica, derat e fuqishme kanë detyruar autoritetet kroate të ndërpresin mësimin në disa shkolla në rajonet malore, ndërsa rrugët janë bërë të vështira për t'u kaluar, pasi niveli i dëborës i kalon 30 cm. Ushtria është angazhuar për zhbllokimin e akseve. Situatë e njëjtë paraqitet edhe në Sloveni, Bosnjë Hercegovinë, Maqedoni, Serbi dhe Maltëzi. Rrugët janë bllokuar si pasojë rreshjeve të dendura të dëborës dhe ngricave, ndërsa autoritetet i bëjnë thirrje qytetarëve të shmangin ndaljet nga shtëpia për shkak të temperaturave të ulta dhe acarit. Një fushë geostrategjike shahu e quan Ballkanin ministri i jashtëm Ditmir Bushati. Duke folur për Reuters, shefi i diplomacisë kërkon nga Bashkimi Evropian që të bëjë më shumë për vendet kandidate, pasi rajoni përballet edhe me ndikime nga Rusia, Kina dhe Turqia. Ministri i jashtëm Ditmir Bushati është optimist se Shqipëria dhe vendet e tjera të rajonit do t'i bashkohen Bashkimit Evropian brenda 10 viteve të ardhshme. Këto deklarata kreu diplomacisë shqiptare i bëri në një intervistë për Reuters, ku paralajmëroi në të njëjtën kohë se në BE diskutohet gjithnjë vetëm kostoja e zgjerimit të bashkimit me vendet e Ballkanit Perëndimor dhe nuk diskutohet për koston e mosbatimit. Në artikull nënvizohet se në fillim të shkurtit, Komisioni ka hapur 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor mundësinë për të bashkuar me BE-n deri në vitin 2025, por në të njëjtën kohë ka bërë thirrje për përpjekje më të mëdha dhe për reforma. Megjithatë, shkruan Reuters, gjatë disa muajve të fundit ka patur raporte mbi ndikime për shembull të Rusisë, Turqisë apo Kinës, të cilat mund të pengojnë afrimin me BE-n. Ballkani Perëndimor konsiderohet një fushë gjeostrategjike shahu, pranon Bushati, i cili bën thirrje Gjermanisë dhe BE-s që të rrisë angazhimin e saj në rajon. Bushati nuk pret që të 6 vendet e Ballkanit Perëndimor të mund të bashkohen në BE në të njëjtën kohë. Presidenti i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker nis të dielën turin në vendet e Ballkanit Perëndimor të përfshira në strategjinë e zgjerimit. I shoqëruar nga komisioneri për politikat europiane të fqinjësisë dhe zgjerimit Johannes Hahn, ai do të takohet me zyrtar të lartë të Shkupit, ndërsa në orët e mbrëmjes ai do të nisë drejt Tiranës. Pas takimeve në kryeqytetin shqiptar, Juncker do të vijojë vizitën në Serbi, Maltëzi, Bosnjë Hercegovinë dhe Kosovë. Talesa e fundit është Sofia, kur kryeministri bullgar Borisov do të shtrojë një darkë zyrtare ku do të presë edhe 6 kryeministrat e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Lidhja Demokratike e Kosovës arriti kompromisin me mazhorancën parlamentare për të votuar marrëveshjen e demarkacionit, por qeverisi duhet të punojë për të siguruar edhe mbështetjen e listës serbe ose të vetëvendosjes, pasi ende nuk i ka 80 votat e nevojshme për miratim. Koalicioni qeveritar ka arritur marrëveshjen me Lidhjen Demokratike të Kosovës për ratifikimin e marrëveshjes së demarkacionit me Malin e Zi. Lajmin e ka bërë të ditur kreu i parlamentit Kadri Veseli, i cili falenderoi kryeministrin Ramush Haradinaj, LDK-n, Nismën dhe zëvendës kryeministrin Begjet Pacolli për këtë arritje. Sapo kemi arritur konsensusin për të ratifikuar marrëveshjen për shënimin e kufjerit me Malin e Zi. Dëshiroj të falenderoj kryeministrin Haradinaj, LDK-n, Nismën Socialdemokrate dhe zëvendës kryeministrin Pacolli për gatishmërinë për konsensus dhe për dialog shumë konstruktiv. Pakti vjen vetëm një ditë pas debateve në Kuvendin e Kosovës, ku pritej miratimi i demarkacionit me Malin e Zi. Edhe pse ishte shprehur se do ta votonte projekt ligjin për kufjerin, shefi i grupit parlamentar të LDK-s Abdullah Hoti theksoi se partia e tij nuk do ta kalonte nëse Haradinaj nuk do të hiqte dorë nga raporti i shpejtë i Mbulliqit. Pas arritjes së marrëveshjes, Hoti me anë të një postimi në Facebook shkruan se LDK mirëpret gatishmërinë e kryeministrit Haradinaj dhe koalicionit qeverisës që pranuan propozimin e LDK-s.
Tashmë sfida më e madhe e qeverisë Haradinaj është të arrijë 80 votat e nevojshme, edhe pse pas kompromisit me LDK-n, shumica nuk shkon më shumë se 68 vota. Përcaktues mbeten votat e listës serbe ose dhe ato të vetëvendosjes. Fushata e gjelbërimit është vendosur në zonën perëndimore të Tiranës. Kryebashkiaku Veliaj ishte këtë radhë me banorët të zonës si dhe administratorët e pallateve me të cilët mbolli pemë të reja. Në vijim të fushatës për gjelbërimin e Tiranës, kryetari i bashkisë u bën thirrje qytetarëve të bashkohen nismës për një mjedis të shëndetshëm. Apeli Veliajt këtë fundjavë ka qenë për administratorët dhe banorët e pallateve. Sikur të 5000 pallatet e Tiranës të vënë nga 10 pemë, atëherë sigurisht që ne do të kishim shumë gjelbërim, do kishim 50000 pemë vetëm nga pallatet. Jam shumë i lumtur sot që më në fund në këtë Tiranë me kaq banor që shtohet çdo ditë me nga 70 veta, që shtohet çdo vit me nga 6-7000 apartamente, ne nuk e ndalojmë dot të trend. Ajo që ne mund të bëjmë është të ndalojmë degradimin që kemi pasur përpara. Ku çdo pallat fillon të ndërton pak komunitet me gjelbrimin, me pastrimin, me emancipimin që ndodh komuniteti. Veliaj deklaroi se pavarësisht bindjeve politike, të gjithë duhet të mbështesin nismën për një qytet me më shumë oksigjen. Njerëzit tu mund të kenë bindje ndryshme politike. Kur vjen puna tek gjelbrimi jemi një parti. Partia e oksigjenit, partia e gjelbrimit, partia e pemëve, e fëmijëve dhe të ardhmës së këtij qyteti. Ftoj gjithë qytetarët, sikur secili të bëj atë minimumin e vet, bëhet një milion i madh me kontributin e secilit. Kur ka mbetur më pak se një muaj nga 21 marsi, kur bashkia do të organizojë aksionin mbar qytetar për mbjelljen e pemëve të reja, pjesë e projektit të pyllit orbital, Veliaj ftojnë qytetarët të bashkohen edhe nismës për festat e 7 marsit. Historiani i njohur Burn Fisher e konsideron Shqipërinë një vend që prodhon lider politik autoritar. Gjatë një bashkëbisedimi me studentët në Tiranë, ai tha se këta njerëz dëmtojnë demokracinë. Shpresa e vetme në këto kushte mbeten institucionet. Ne nuk kemi fjala e fundit. Do të ketë të tjerë që do të shkruajnë për faktet që kemi publikuar ju, por edhe për fakte e dokumentet të reja. Historia është e tillë. Ne të gjithë duhet të dimë se ne nuk themi fjalën e fundit. Ne mund të kontribuojmë për të ardhmen. Kështu e ka përfunduar leksionin me studentët shqiptar historiani Gjerman Fisher. Ai e njeh mirë Shqipërinë e është ndër të parët studiues të huaj që hynë në Shqipërinë ende me kufi të mbyllur. My first visit actually was in 1988. And I stayed in the same hotel where I'm Për herë të parë erdha në Shqipëri në vitin 1988 dhe mbaj mend që po qëndroja në të njëjtin hotel që po qëndroja edhe tani pas gati 3 dekadash. Ishte një eksperiencë tmerrsisht e bukur dhe e vështirë, pasi për të hyrë në Shqipëri ishte e vështirë. E para gjë që më bëri përshtypje ishte përshëndetja e përzemërt që na bënin policët. Mbaj mend si na buzëqeshnin teksa lëviznin me makinë. Kishte pak makina Shqipëria atkoh. Pa diskutim që ishte një kohë e vështirë, por unë arrita të njihja shumë njerëz dhe shumë vende në 2 javë qëndrimi këtu. Gjërat tani kanë ndryshuar. Por pyetje se sa shumë ka ndryshuar Shqipëria dhe është sot vendi ynë si Europa që ndërroni maso kohe, Fisher i përgjigjet duke thënë se ka ende shumë për të bërë, së pari në emër të demokracisë. I would say Albania is moving rapidly in the direction of becoming a democracy. Shqipëria po lëviz me hapa të shpejt drejt demokracisë, por e kam të vështirë të them se po jetoni apo e keni kapur demokracinë, sepse ka ende shumë politikanë dhe lider shumë autoritar. Shqipëria prodhon autoritar në radhat e politikës dhe kjo e pengon demokracinë. Mes tyre ka shumë pak demokraci dhe në strukturat e partive politike në Shqipëri nuk ka shumë liri. Dhe nëse nuk ka mes partive demokraci, pa të është e vështirë të mbërrish tek ajo. Ato që mund ta përshpejtojnë në rrokën e demokracisë janë institucionet. Ju duhet punoni edhe më shumë për të mbërritur, pasi demokracia nuk ka ndodhur ende këtu. Fisher është autor i veprave Shqipëria gjatë luftës së dytë botërore, Ahmet Zogu, mbreti i shqiptarëve dhe diktatorët e Ballkanit. Ai njihet edhe për një sër shkrimesh e faktesh të publikuara në Një tjetër aksident tragjik për gjak rrugët e vendit, burri 69 vjeçar dhe nusja e djalit të tij goditen për vdekje në golem nga një makinë, plagoset fëmia 8 vjeç. Operacioni ndërkombëtar i monitorimit nuk do të apelojë ndërprerjen e vettingut për Adriatic Llallën, por gjetjet e dyshimta mund të hetohen nga prokuroria. Replika në distancë mes Ramës dhe Bashës për ndihmën ekonomike, kryeministri flet për abuzime të mëdha, lideri i opozitës akuzon për thellim të varfërisë. Shefi diplomacisë greke Nikos Kocias e quan të papërfunduar marrëveshjen për kufirin detar, nuk i kemi falur Shqipërisë asnjë ishull në veri të Korfusit. I ftohti siberian në mbërrin të dielën në Shqipëri, uljet temperaturash dhe dëbor në të gjithë vendin, moti keq përfshin te Ballkanin, viktima e parë në Kroaci.
Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka përgatitur për edicionin informativ të orës 15. Për më shumë informacione dhe në çdo.com, klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajmi këtu, mirupafshim.